janë vetëm fëmijë, por lëvizin në pjesën kryesore të qytetit në orë policore. Një i pastrej moshuar po fleni qetë në nërezet e djelit. Kurse kjo grua po ik nga një lypsar, sepse po tenton t'ja merë kafshatën e siguruar nga lëmosha. Duke se ora policore në Shkup nuk po vlen për lypsarët, të gjithë i shohin derisa qarkullojnë gjatë orës policore, por jo edhe institucionet. Krahas shkeljes shtrohet dilema se lypsarët a mund të jenë bartës të infeksionit, nga që pa maska ju afrohen çdo kalimtari të rastit. Zoshtë mora, ne ma të një maskin i nishto. Ka të gjivete? Pyetëm në Ministrinë e Punëve të Brendshme se çfarë ndodhë nëse lypsarët takohen nga policët gjatë orës policore, nga atje thonë se u parashtrohet gjop si çdo qytetari që regjistrohet duke bërë shkelje. Ndërkaq, nëse vërehet se lypsarët janë edhe të pastre, dërgohen në shtëpinë e të pastreheve në Mumin Potok. Kur të pastrehet takohen në hapësirë publike gjatë ndalesës për lëvizje, në koordinim me Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale, strehohen në shtëpinë e të pastrehëve në Mumin Potok. Ministria e Punëve të Brendshme nuk ka një evidencë se sa shkelje të orës policore janë bërë nga lypsarët, pasi statistikën nuk e bëjnë për kategori të veçanta të qytetarëve. Televizioni 21 regjistroi 3 raste të tilla, kurse gjatë 24 orëve sipas Ministrisë së Punëve të Brendshme në tërë territorin e Maqedonisë së Veriut janë regjistruar 154 shkelje, prej të cilëve 130 persona janë arrestuar.